Alban Ramosajt indolle pa pritura. Nuk e di... Para pa kohë shë bëhe ditur se Alban Ramosajt do të jetë pjesë e festivalit të këngës. Fituesi i festivalit, më pas përfajson Shqipërin në spektaklin e malë të Eurovision. Kënga e ti me titull Theje, po që në rjetët sociale. Sot ka ardhur edhe reagimi i Albanit, i cili përmes një statusi në Instastory, falenderon fansat për reagimet, për shkruan se kjo nuk e ndihmona të si artist. Nuk e di si ja dollët, por kënga i me Theje, u hakua, dhe është publike para kohe. Së pari dua t'ju falenderoj për reagimet, urimet dhe fjalet e mira që po më falni, por nuk është kjo mënyra e duhur. Është e jashtëligjshme dhe nuk më ndihmon mua si artist në asnjë formë. Do e vlerësoj ja herë më shumë nëse do e shpërndanit nga kanali im. Madje me qejf shumë të madh do ua bëja post edhe këtu, edhe në Twitter. Gjithandaj, sidoqoft, ju dua shumë, por ju lutem të treguheni më përgjegjës. Shkruan ai në postimin e tij.